Në kulmin e debatit për ndryshimin e gjuhës letrare, ekspertët e Shqipes shprehin qëndrimet pro dhe kundër. Gjuhëtari Valter Memisha deklaron se standardi Shqipes ka nevoj për përmirësime dhe kryesisht në leksikun e gjuhës. Ndaj gegrishtes, ne jemi bozhllin, sidomos në fushën e leksikut dhe të sintaksës. Kemi autor të pavjel, si që është Fishta, si që është Camaj, si që është Kolik, dhe ne akoma nuk i kemi marë, nuk i kemi studuar, nuk i kemi bërë pjesë të quhet leksiki Shqipes, dhe nga ky leksiki Shqipes pastaj krijojmë atë që quhet leksiku Shqipes standarde në mënyrë më të plotë, më përfshirëse. Nuk duhet në shoh standarde absolutisht, përmirësim po. Jorgo Bulo, një nga pjesëmarrësit e Kongresit të Drejtshkrimit në 1972-shin, tregon se standardi Shqipes i bazuar mbi dialektin e jugut ishte paracaktuar që nga Kongresi i Manastirit në 1908-ën, atëherë kur u miratua alfabeti. Akademiku i letrave Shqipe pranon se zhurma për të ndryshuar standardin e sotëm bëhet nga militant politik dhe ata krajnor. Standardin nuk e krijon dot asnjë kongres, asnjë qeveri, asnjë pushtet, asnjë parti. Standardi është rezultat i një zhvillimi të gjatë, i një procesi të gjatë të zhvillimit dhe të pasurimit të gjuhës. Përderi sa standardi funksionon, ndryshimi është krejtësisht i panevojshëm. Por a është i nevojshëm një kongres i dytë për gjuhën shqipe? Absolutisht. Kongreset në këto raste bëhen kur vendosen bazat e një standardi. Dhe ndryshimet që propozohen të i bëhen standardit soqëm janë përmirësimet të pjeshme të cilat nuk prekin bazat e standardit. Kohët e fundit edhe gjuhëtarët janë darë në dysh. Një pjesë kërkon ndryshimin e standardit të shqipes duke futur element të dialektit gjek, si për shembull folja nga forma për të lexuar të bëhet me lexu. Pjesa tjetër e specialistëve kundërshton me argumentin se ndryshimi i formës paskajore në këtë rast do të shkatronte të gjithë sistemin e gjuhës shqipe.